Një 45 vjeçar është arrestuar nga policia e Tiranës në kuadër të operacionit të koduar Forest. Në pranga ka rënë Luan Alla pasi ushtroi dhunë ndaj bashkëshortes dhe fëmijëve të tyre. Ky shtetas posedonte edhe një armë zjarri dhe më pas ka qelluar në drejtim dhe të forcave të policisë. Sipas njoftimit zyrtar, shërbimet e komisariatit numër 1 në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponia morën informacion se në një banesë në fshatin Kus, një person po ushtronte dhunë ndaj familjes së tij, kishte armë zjarri në posedim. Për të shmangur për shkallëzimin e ngjarjes, policia organizoi menjëherë një operacion të koduar Forest, duke ndërhyrë në banesën e autorit rreth orës 23 të mbrëmjes. Por në momentin që pa forcat e rendit, Luan Alla reagoi me agresivitet ekstrem duke qelluar me Kalashnikov në drejtim të tyre. Fatmirësisht, askush nuk mbeti i lënduar nga të shtënat. Menjëherë pas këtij akti, ai u përpoq të arratisej duke shfrytzuar errësirën dhe terrenin e pyllozuar pranë banesës. Forcat e policisë nisën një ndjekje intensive që zgjati afro 2 orë duke bërë të mundur lokalizimin, neutralizimin dhe arrestimin e autorit. Gjatë kontrollit në cilësinë e provës materiale u sekuestrua arma e zjarrit Kalashnikov me fishek në fole, si dhe një mjet prerës që Luan Alla i posedonte pa leje. Materialet procedurale për këtë rast janë referuar prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme ligjore.